Martesa Përhapën i martesën dhe shpallën i atë lidhjen e kurorës. Kur dikush për e jush dëshiron të fejohet me ndo një vajzë, nuk është më katë që ta asho atë, me qëlim të fejesës dhe martesës, edhe nëse ajo nuk e dikta. Kur buri e thërret gruan e vetë në shtratin e ti, e ajo refuzon të shkoj dhe nësa i flej i hidruar me të, ëngjëjt do të amalkojnë atë grua të rënatën deri në agim. Nëse gruaja i falë pes kohët e namazit, a gjeron muaj në Ramazanit, ruan organin e saj të tërshëm dhe e respekton burin e saj, do t'i thuhet, hyrë në gjenet nga cila derë të duash e gjenetit. Paranojeni rekomandimin që me gratë të silen i mirë. Vërtet gëruaja është kryuar nga brinja. Laku me i mathi brinjës është më lartë. Nëse provon të adrejtosh, do të thyesh. E nëse e lesi është, mbetet i shtrembër. Andaj paranojeni rekomandimin që grave të bëni mirë. Ki kujdes se si qëndron me burin, si silësh me te sepse a i është gjeneti dhe gjehenemi ytë. Martohuni me gratë këndshme dhe të cilat lindin, sepse unë do të krenohem me numrin tuaj për balë u meteve të tjerë. Femra martohet për katër gjëra, për pasurin e saj, pre ardhjen e saj, bukurin e saj dhe fejn e saj, andaj zgjidhe atë fetaren që të jesh i kënaqur. Gruaja e ve e martuar më parë deklarohet vet për veten e saj je pëlqimin për Mates, kurse për beqaren edhe heshtja është pajtim. Obligimet e burit ndaj gruas i janë ta ushtjej kur ushtjen veten, ta vesh mbath kur këto e bën për vete, të mos e rrah në fytyr, të mos e nënçmoj dhe të mos e qortoj përveç se brenda shtëpisë. Mehri, rika, më e mirë, është ai që është më i lehtë. Më i miri për ju është ai që është më i mirë ndaj gruas së vet, familjes, kurse un jam më i miri për ju ndaj familjes së vet. Më i miri për jush është ai që është më i mirë ndaj grave të veta. Gruaja më e mirë është gruaja të cilën kur e shikon të gëzon, kur e urdhëron për diçka e zbaton atë, e kur mungon për disa ditë për ai saj, ajo e ruan nderin dhe pasurinë tënde. Kjo botë është dëfrim, e dëfrimi më i miri saj është gruaja e ndershme. Është ndaluar për nga qumshti, e njëta që është ndaluar për nga barku. Zemër që falenderon, gju që dhikër bën, dhe gruaja që në fe, dhe dunjaja të ndihmon, janë thesari mëj mirë për njerëzit. si kur ta urdhëroja dikant t'i bëj seq dhe dikujt, do t'a urdhëroja gruan t'i bëj seq dhe burit saj. Nuk keni më katë nëse kryeni azel, e jakuloni jashtë organit femrës, Allahu ka caktuar se qfar dhe t'kryoj deri në ditën e kiametit. A i që martohet, e ka plëcuar gjysmën e imanit, pra letë këtë frikë Allahun për gjysmën tjetër që i kam betur. Nuk e konsideroj gë një shtarë, i cili pajton mes njerëzve, thot fjalë e nuk ka për qëllim tjetër për vërse pajtimin, njëriun i cili thot diçka në lufë dhe njëriun i cili flet me gruan e ti dhe gruaja e cila flet me burin e saj. O ju të rinj, Kush ka mundësi për martes, letë martohet, sepse ajo, martesa, mës miri e ruan shikimin nga të shikuarit haram dhe organin seksual nga zinaja, e aji që s'ka mundësi, letë agjeroj, sepse agjerimi është mbrojtje, frenim për të. Prindrit dhe fëmijët Grua së cilës i vdesin tre fëmijë, Ata do të jen perde mbrojtse nga zjarri i gjehenemit. Një grua tha: "E nëse dy?" Pegamberi tha: "Edhe dy." Kini frik Allahun dhe jini të drejtë me fëmijët tuaj. Ndaloni fëmijët tuaj të dalin në kohën e para akshamit, para deri parë sepse ato janë qastet kur shejtanët shpërndahen në përpokë. Emra tuaj më të dashur të eka Allahu janë, Abdullah, rob i Allahut, dhe Abdurrahman, rob i të gjithë më shirëshmit. Vërtet syri qanë, zemrat dëshpërohet, por ne, nuk do të themi asgjë veç asaj me të cilën është i kënaqur Zoti i Yn. Ne, për ty o Ibrahim, jemi të pikëlluar. Në një transmetim tjetër, Pasha Allahun, ne për shkak të ndarjes tënde, për ty o Ibrahim, jemi të pikëlluar. Këtë pejgamberi e tha me rastin e vdekjes së djalit të tij, Ibrahimit. Vërtet Allahu i madhëruar ju porosit që ndaj nënave tua ja të sileni tri herë mirë. Vërtet Allahu i madhëruar ju rekomendon që ndaj babalarve tuaj të sileni dy herë mirë. Vërtet Allahu i madhëruar ju rekomendon gjithashtu që të sileni mirë me të afërmit tuaj, prej më të afërmve deri te më të largtit. Tri lutje, dua janë të pranuara pa dyshim. Lutja e prindit për fëmijën e vet, lutja e tij mbi të cilin bëhet pa drejtësi, si dhe lutja e udhëtarit, musafirit. Transmeton Muavije i bën Gjahime e Selemi, se baba i ti, Gjahime, Allahu qofti knachur me të, ka ardhur të ki dërguari, pa që Allahut qoft me të dhe i ka thënë, o i dërguar i Allahut, dua të shkoj në luft, të luftoj, andaj ka mardhur për të konsultuar me ty të kërkoj këshil. Pe i kamberi, pa që Allahut qoft me të i tha, a e ke nënën? Njeri u tha, po. Pe i kamberi, pa që Allahut qoft me të tha, ri pranë saj, kujdesu për të, sepse gjeneti është në në këmbët e saj. Ndërveprat më të mira që njeriu i lë pas vdekjes të ti janë. Fëmija i miri cili lutet për të, sadakaja e përhershme, shporblimi së cilës arin të njeriu, edhe dituria me të cilën do të veprohet edhe pas tij. Knajësia e Allahut është në knajësin e prindrëve, kurse hidërimi i Allahut është në hidërimin e prindrëve. I përbuzur dhe i nënçmuar është ai i cili e dëgjon emrin tim dhe nuk më dërgon selavat mua. I përbuzur dhe i nënçmuar është ai i cili e kalon muajin e Ramazanit pa ju falur mëkatet dhe i përbuzur dhe i nënçmuar është a i cili e arin pleqerin e prinderve të ti dhe nuk hynë në gjenet, nuk e meriton hyrin në të me përkujdesjen dhe tyre. Transmetohet nga i bën mesudi E pyeta pejka mberin pa që Allah qoftë me të cili është më kati më i math. Ti bësh shok Allahut e a të ka kryuar, u përgjigjë. E pas këti, pëmbytë fëmijët fëmijet të tu nga frika e skamjes, e më tullje, të bësh se zina me gruan e fqinjit tënd, u përgjeq pe kamberi, pa që Allah o të qoftë me të. Fëmijët të uaj të vegjil, që kanë vdekur në vegjili, janë zojt e gjenetit. Kundë njeri prej tyre e takon prindin e ti, e ka për robët ti dhe nuk e lëshon deri sa Allahu nuk e futa të dhe babajnë e ti në gjenet. Kush thirët në tjetër kënd veç babajt vet, pretendon se është biri i kuj tjetër, apo deklaron se dikush tjetër e kaliruar nga robëria e jo a i cili vërtet e ka bërë këtë, mbi të do t'i jetë malkimi Allahut pandër për erë deri në ditën e kiametit. Mos hiq një dorë nga prindri thuaj, mos i ureni, mos i aktheni shpinën, sepse a i cili heq dorë nga baba i ti është qafirë, mos besimtar. Fëmija kurse si nuk mund t'i dalë hakut prindit të vetë, përveç në rastin se prindi është i robruar dhe i paguan dhe liron nga robrija.